Edhe 3 ditë na ndajnë nga ndeshja e madhe e futbollit mes Shqipërisë dhe Serbisë në kuadër të grupit K të kualifikueseve për Kampionatin Botëror në futboll. Ndeshja luhet të shtunën në orën 20:45 në stadiumin Arena Kombëtare në Tiranë, ndërsa policia ka njoftuar një plan masash tepër rigoroz me rreth 2500 policë në terren dhe armë antidron për të ndalur çdo incident të mundshëm gjatë kësaj sfide. Shqipëria përgatitet vetëm për fitoren në këtë sfidë dhe djemtë kuqezinj kanë premtuar që do t'i gëzojnë miliona shqiptarë me fitore ndaj Serbisë. Por mediumi serb Kurir mburret me diçka të pazakontë, thuajse e kanë zbuluar ujin e nxehtë, duke shkruar me titull "I spiunuam shqiptarët në mes të Tiranës, ja si po përgatiten ata për ndeshjen kundër Serbisë". Media serbe ka publikuar një foto nga stërvitja në shtëpinë e futbollit të kombëtares kuqezi nën urdhrat e trajnerit Silvinjo dhe siç duket e kanë bërë nga një lis. Sipas tyre, Aleksandar Knezheviqi po fotografon e incizon dhe po spiunon stërvitjet e shqiptarëve. Lojtarët e ekipit vendas zhvilluan një seancë më të lehtë stërvitore në Tiranë sot, e cila ishte e mbyllur për publikun, por gazetari ynë arriti të kapte një pamje të asaj që po përgatiten për të shtunën. Seanca stërvitore u zhvillua në fushën e vendosur brenda kompleksit të Federatës së Futbollit Shqiptar dhe e gjithë kjo është pranë stadiumit Air Albania, ku do të luhet ndeshja. Trajneri Silvinjo duket se është i kënaqur me lojtarët e tij, shkruan më tej media serbe Kurir. E shtuna e madhe po vjen, 7 qershori, 20:45, shqiptarët kudo që jetojnë e veprojnë me padurim e presin super përballjen mes Shqipërisë dhe Serbisë në kuadër të grupit K të kualifikueseve për Kampionatin Botëror në futboll. Media serbe B92 mbeti pa fjalë nga shqiptarët. E para, mbi 200.000 shqiptarë kanë aplikuar për një biletë, kjo dëshmon se sa shumë të lidhur janë ata me futbollin. Biletat kushtojnë deri në 13.000 euro, është titulli i mediumit serb. Është pak të thuash se ka eufori midis tifozëve shqiptarë përpara vizitës së Serbisë në Tiranë për ndeshjen kualifikuese të Kupës së Botës 2026. Federata Shqiptare e Futbollit njoftoi se ka marrë mbi 200.000 kërkesa për bileta për ndeshjen historike me Serbinë, të paraparë për 7 qershor në stadiumin Air Albania. Duhet të kujtojmë, Federata Shqiptare e Futbollit ka vendosur të shpërndajë 22.500 bileta për ndeshjen me short, pikërisht për shkak të interesimit të madh të tifozëve, si vendas, ashtu edhe të huaj, shkruan mes të tjerash media serbe, në veçanti në faqen e internetit të njohur Viagogo. Për shitjen e biletave, biletat për ndeshjen Shqipëri-Serbi shiten me një çmim prej 170 eurosh më e lira, deri në një çmim marramendës prej 13.000 eurosh më e shtrenjta që ofrohet në këtë faqe interneti, shkruan ndër të tjera media serbe. Kombëtarja e Shqipërisë do të luajë përballë Serbisë më 7 qershor në stadiumin Arena Kombëtare. Kjo ndeshje është e vlefshme për kualifikuesit e botërorit. Ivan Gvozdenovic, trajneri i Elbasanit, ka folur në Serbi për këtë përballje të nxehtë. Trajneri serb veçon disa lojtarë si të spikatur, ndërsa largon frikën për incidente. Shqipëria është ekip kombëtar i koordinuar mirë, çdo lojtar ka dëshirë të paparë për sukses. Kjo ka ndodhur për kohë të gjatë dhe në vitet e fundit, përzgjedhja ka pasur edhe një cilësi të caktuar të mishëruar kryesisht në lojtarë ndërkombëtar, kryesisht nga klube italiane. Shqiptarët kanë një sulmues të rrezikshëm, Armando Broja, lojtari i Evertonit, shumë i shpejtë dhe i shkëlqyeshëm në lojën një kundër një. Ata lanë gjithashtu përshtypje pozitive në Europian. Rezistuan fort ndaj Italisë dhe Spanjës dhe barazuan me Kroacinë. Nisi Gvozdenovic në fjalën e tij. Kë veçoni tjetër nga titullarët? Së bashku me Brojën, Gjimshiti nga Atalanta është më i miri. Përpara portës është Strakosha me përvojë, i cili luan në AEK, ndërsa për Lacion ishte portier për një kohë të gjatë. Kristian Asllani është tek Interi, luajti në pjesën e dytë të finales së Ligës së Kampionëve. Nuk është një lojtar që luan gjithmonë në klubin e Milanos, por është një lojtar shumë i rëndësishëm për ekipin kombëtar. Kush është favorit? Serbia është favorite në letër. Ka një numër pak më të madh lojtarësh cilësor. Ekipi ynë kombëtar arriti rezultate të mira në Ligën e Kombeve që ndërroi në grupin A, garoi me rival të fortë dhe gjithashtu bërë një ndryshim brezash në një masë më të vogël. Sa do të ndikojë mbështetja e tifozëve? Ekipi vendas do t'i ketë, por kjo mund të krijojë presion shtesë, tifozët do ta mbushin stadiumin, do t'i mbështesin lojtarët dhe do të presin fitoren. Mbetet për t'u parë nëse kjo do të jetë një plus apo një minus për Shqipërinë. Humbja ndaj Anglisë. Anglezët janë sigurisht favoritë. Serbia dhe Shqipëria po luftojnë për vendin e dytë. Shqiptarët janë në një situatë më specifike, sepse kanë luajtur tashmë dy ndeshje. Kombëtarja jonë nuk ka luajtur asnjë, megjithatë, llogaritja është e njëjtë. Serbia gjithashtu dëshiron të fitojë dhe është nën presion. Një barazim nuk do të ishte keq për ne. Ndeshjen e parë jashtë shtëpisë, megjithatë do të preferoja të mos bëja llogaritë. Piksi dhe stafi i trajnerëve sigurisht e dinë se çfarë i pret në Tiranë. Ata e dinë cilësinë, punojnë çdo ditë me lojtarët tanë dhe janë të vetëdijshëm se sa shumë mund të jenë japin të shtunën. Interesimi i lartë për bileta. Është një derbi grupi, të dy ekipet kanë një motiv të madh për t'u kualifikuar në Kupën e Botës dhe është e kuptueshme që nuk ka bileta të mjaftueshme për të gjithë. Stadiumi është fenomenal dhe është kënaqësi të luash në kushte të tilla. A ka arsye për t'iu frikësuar incidenteve? Më shqetëson pak kur dëgjoj se njerëzit po mendojnë negativisht në Serbi. Nuk ka arsye për incidente. Jam i bindur se organizimi do të jetë i mirë si në Tiranë ashtu edhe në Beograd. Duhet të shohim pozitivisht ndeshjen e së shtunës. Të flasim për ndeshjen, do të shohim se kush është më i miri në fushë. Deklaratat e Stojković për marrëdhënien mes dy federatave. Kjo ndoshta do të ulë tensionet nga hera e fundit, do të jetë një futboll i vërtetë, atmosferë e këndshme pa probleme. Cili është parashikimi juaj? Është e vështirë të parashikosh rezultatin, unë mbështes Serbinë. Kemi një ekip të mirë dhe do të doja që ne të fitonim. A do të jeni në stadium? Kam një ftesë, por aktualisht jam në Beograd me pushime dhe jam më afër vendimit për të qëndruar këtu dhe për të ndjekur ndeshjen në televizor, ka thënë ndër të tjera trajneri i Elbasanit, Gvozdenović.